Mirëmbrëma qytetar. Mirëmbrëma qendresar. Mirëmbrëma profesor doktor Sali Berisha. Sa herë vi këtu në këtë rrugicë qendrese? Sa herë vi, dy çështje shkojnë mend. Një e para, për ato që është për gjithë njësoj. Ore, pse është akoma në arrest zoti Berisha? Pse? Çfarë probleme ka? Unë nuk jam jurist, unë jam qytetar. Unë mendoj që dy janë arsyet kur dikush mbahet. O arratisët, ke frikë se arratisët, ai burr nuk është arratis 97-ën. Ose mendon që mund të prishi prova, cilat prova? Mbas sa dekadash, mbas 12 vitesh regjim nga krau tjetër, unë nuk gjej arsye si qytetar. Kjo është arsyeja pse unë vazhdoj flas këtu. Kjo është arsyeja pse ne vazhdojmë qëndrojmë këtu dhe kjo është arsyeja pse do flasim kudo tjetër. Se nuk bën sens logjik. Bën vetëm një sens kjo. Bën vetëm një sens që ta mbaj larg prej nesh, ta mbaj larg prej popullit, ta mbaj larg prej fushatës, ta mbaj larg prej asajt ngritje që mund të jetë popullore në pritje të 25-s. Se nga krau tjetër vini re, se kjo është çështja e dytë që unë vi, u e dini, shëndetësia, unë nuk mund të shkputem prej saj. Nga krau dytë, kush është vendosur drejtuese qarku politike për Tiranën nga ana e Partisë Socialiste? Ka një emër, Manastirliu. Apo jo, e dim shumë qartë, ajo po e drejton, se drejtoj shumë mirë shëndetësinë. Në shëndetësi, e cila u premtu falas, e mbani mund shëndetësin falas? U premtu falas. 6% e shpenzimit, 6% e GDP-s e prodhimit brendshëm bruto ka qenë shpenzim publik shtetësin 2010-ën, 6%. Ku erdhën 13-ën fushat e premten se rritje e madhe, do e qojmë 5% thanë. Do e qojmë më shumë se 6, do e qojmë 5. E dini sa është sot 2024-ën? Është 2.78%. Kjo është arsyeja pse s'ka dot investime shëndetësim. Kjo është arsyeja pse ne na ikim mjekët. Kjo është arsyeja pse i kemi ato spitale pa trajtime, pse i kemi pa ekzaminime. E në fund fare ditës, mos harrojmë dhe ato koncesionet e famshme, për cilët ajo zonjë është atje në hetim, mos harrojmë ato tendera sekrete të Covidit, ku u tha që kishim menaxhimin më të mirë të pandemisë. Mbani mend ju menaxhimin më të mirë? Mbi 20.000 jetë hungura në Shqipëri. Ky ishte menaxhimi i mirë. Larg qofta kishin menaxhim në keq. Dhe ajo promovohet. Ajo promovohet që e drejtuese politike për Tiranën. Mbasi mbajti gjithë postet drejtuese në shëndetësi. E tashti çohet denarsim. Ktu jemi, në këtë gjendje jemi. Kjo është arsyeja pse doktor Berisha është atje lart dhe kjo është arsyeja pse ajo tjetra ngrihet nga ana e PS-s nga krau. Po ndërkohë që ne ngrihemi me kokën lart, se dim shumë qartë që s'kemi asnjë gjë për të mçet, nuk kemi asnjë ndroje, nuk kemi asnjë gurrim. Ato çojnë lart po me kokën ulur. Se e din fare mirë çfarë kanë bërë. E din fare mirë që në fund fare Zoti vjen dhe të gjen. Zoti në fund fare të vjen dhe të gjen. Drejtën do ta japi Zoti shpërblim. Të keqen do ta japi Zoti ndëshkim. E në fund ja kanë fajin kush? Studentët e mjekësisë ja kanë fajin. Bën ligjin kundër studentëve të mjekësisë. Djemë dhe vajzat mrekullushëm, 18-20 vjeqarë, këta 18-20 vjeqarët, kur kanë ardhë këta tjerët në fuqi, sa vjeqë kanë qenë këta? 8 vjeqa. Sa den logaria? Më pak sa 10 vjeqë dalin. Është fajë tyne pëse shnetësia sot këshu? Po ja vejmë atyren kurriz, ata nuk e duan atë dheun, thënë, dhe duan t'ikun. Këta që atë dheun e japin copa-copa kuj dojtë, japin territore për të bërë kampe emigrantësh, për të bërë rezorte luksoze, për të bërë, se tash edhe shtete, po bëhen brenda shtetit ton. Këto nuk janë tradhti ndaj dheut, po është një ri, cili t'i ke vrarë shpresën, i cili po të dëshiron të largohet se i ke vrarë shpresën ti me veprime dhe mos veprime, ky është tradhtari ndaj dheut. E në fund fare ditës, kush e ka fajin tjetër, e kanë mjekët fajin. E kanë mjekët që nuk ka trajtime në spital, se i blejnë ata ilaçet. E kanë mjekët ata që nuk
ka ekzaminime në spital, se i krijojnë ata u ekzaminimet. E kanë mjekët që nuk ka bunkere spital, se ndërtojnë ata bunkeret. Në fakt, ne edhim kush ka qenë më i famshëm për bunkere, apo jo? Këto asë ato bunkeret që bënd të aji nuk din të bëjnë. Pra ndaj ne jemi këtu, që ta shovim të keqen sy, ti themi të keqes të keqe, dhe ti themi të mirës të mirë. Dhe për këte, neve do vazhdojmë të qëndrojmë këtu, për ditë, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit. Falenderit, falenderit. Mirëmbrëma gjithëve. Ndjej ju përgëzoj për këto 265 ditë qëndres këtu në rrugicën e shpresës. Unë jam Desada Gjetani, studente dhe senatore në Senatin Akademik të Universitetit të Tiranës si përfaqësuese studente. Kjo nuk është hera ime e parë që dal këtu, dhe ajo çfarë më bën çudi është se sa herë dal këtu shtroj një problematik ndryshe. Po pse? Sepse në Shqipëri çdo ditë ndodh nga një skandal. Kjo qeveri nuk po ofron më asgjë. Si një studente sot dhe si një arsimtare pas disa vitesh, dua të ndalem pak në fushën time të preferuar, arsimin, fushë e cila është lënë në harrez nga kjo qeveri. Arsimi që duhet të jetë themeli ku ndërtohet një ardhmë e ndritur është lënë në mëshirë të fatit. Një sistem arsimor i shkatruar nga korrupsioni, nga indiferenca dhe nga mungesa e reformave të thella dhe të vërteta. Po ku ka shqiptar që ikën me dëshirë nga familje dhe trojet e tyre nëse këtu do të ishte një vend i jetueshëm? Po ne po detyrohemi që të largohemi nga këtu. Pa mund të pranojmë ne që rinia të jetë detyruar të ikë nga ky vend? A duhet të pranojmë ne që arsimi ynë të mos përgatitë qytetarë të ndej për të nesërmen? Pa mund të lejojmë ne që kjo qeveri të shkatrojë shkollat, të shkatrojë universitetet dhe të shkatrojë të ardhmen tonë këtu? Jo, sepse ky është akti më i madh i tradhtisë që një qeveri mund t'i bëjë popullit të saj. Kjo qeveri ka dështuar të kujdeset për të rinjt. Ajo zhytur në pasuri të paligjshme, duke përfituar në kurrisë të popullit, ndërkohë që rinia mbetet pa perspektivë. Oligarkët pasurohen dhe pasurohen, ndërsa djemt dhe vajzat luftojnë për një të ardhme më të mirë, larg vendit të tyre. Po ky është shkatrimi i kombit. Po s'është vetëm arsimi që po vuan, është gjithë struktura e shtetit që përzohet përballë syve tan. Nuk kemi drejtësi, nuk kemi shëndetësi të denjë, nuk kemi ekonomi që t'u ofroj të rinjve një punë të ndeshme dhe të sigurt. Ne dita ditës po shohim se si shpresa jonë po shkatrohet nga një qeveri që mundon vetëm për pushtetin, vetëm për pasurinë e vetë. Po ku janë përgjecit, ku janë ata që duhet të kujdeseshin për të ardhmen tonë? Ata fshien pas murit të luksit të tyre, pas makinave të blinduara dhe pas pasurive që nuk i meritojnë. Nuk i dëgjojnë hallet tona, nuk i shohin ëndrat të thyer të rinjve këtu dhe largohen në heshtje. Por sot ne duhet të themi mjaft, duhet të ngrihemi dhe të kërkojmë drejtësi, reforma të vërteta në arsim dhe në ekonomi dhe një të ardhme të ndritur për të rinjt. Është koha të tregojmë se Shqipëria nuk është më tokë e humbur. Shqipëria është eronë e jona dhe të rinjt janë zemra e saj. Po arsimi është drita e çdo kombi. Nëse drita e ti shuhet, po shuhet dhe kombi. Prandaj, ne sot si të rinjt kërkojmë një qeveri që dëgjon, një qeveri që vepron dhe një qeveri që vë të ardhmen e të rinjve në qendër të politikave të saj. Kërkojmë një qeveri që investon në shkolla, që nxit zhvillimin e dijes dhe krijimit dhe që hap dyer dhe jo vetëm xhepa për t'u pasuruar. Ne të rinjt nuk jemi thjesht shifra dhe as statistika e migracioni. Ne jemi shpirti i kombit. Nëse qeveria nuk mund ta shoh këto, atëherë ajo qeveri nuk meriton që të udhëheq. Ju e dini shumë mirë se për besën e shqiptarit kanë shkruar shumë, por ti e di Rama je anti-shqiptar, sepse nuk ke mbajtur asnjë premtim të dhënë dhe ata që nuk bajnë premtimet duhet të shporren nga këtu. Ti duhet të ikësh, jo ne të rinjt. Duhet të ikësh pikërisht ti, sepse ky është vendi jonë. Erisha!
Le të ngrihemi së bashku për të kërkuar atë që na takon. Shqipëria ka nevojë për ne, për rininë e saj, për forcën dhe për guximin ton. Unë kam dhe diçka të fundit për të thënë. Edi Rama, ne nuk kemi më frikë, sepse nuk kemi asgjë për të humbur. Ne nuk kemi prindër në punë që të kërcënohen. Ne nuk jemi servil, sepse nuk na interesojnë postët. Fjala jon e lirë as nuk shihet dhe as nuk blihet me postë zëvendës ministrash. Ne jemi të rinj me mendime dhe veprime të lira, ndaj mendoje mirë pasojën që vjen nga zemërimin e të rinjve. Ne si student, si të rinj, do të protestojmë deri në zgjidhjen e problemeve. Dhe unë mendoj që problemi zgjidhet vetëm duke ikur ti Edi Rama dhe banda jote nga qeveria. Tani kam kënaqësinë t'i jap fjalën liderit të opozitës, profesor doktor Sali Berisha. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të thellë për ju, qendrestarë dhe qendrestarë të pamposhtur, misionare, misionarë të kauzës së drejtë të shqiptarëve. Një përshëndetje të përzemërt oratorve të parlamentit të fjalës lirë, të cilët përcjellin çdo natë të vërtetat tek shqiptarët, denoncojnë dhe demaskojnë regjimin e narkoshtetit që sillet me Shqipërinë dhe shqiptarë si një pushtuos i egër, si një armik i egër, i vlera e themelore të një shoqërie të lirë, votës së lirë, shtetit ligjor. Të dashur miq, Edi Rama këto kohë për të mundur me maskue lidhjet e tij të tmerrshme me krimin, për të maskuar vjedhjet e mëdha të shqiptarëve, për të maskuar zbrazjen e Shqipërisë, vendosi si mask kaukën e shejtë të Bektashiut. Në cilën flenë shpirti i Baba Aliut. Me këtë rast, garantoj miqtë e mi Bektashi kudo që janë, se nuk e ka për ata, por e ka për veten e tij, prandaj kujdes. E ka për sultanatin e Surrelit. E ka të largoj mendjen e qytetëve dhe mendjen e qytetarëve.
nga të zezat që shpërthejnë çdo ditë në këtë vend. Nga mashtrimet. Nga qëndrimet antishqiptare. Të dashur miq, nuk tha një fjalë. Në organizatë Kombeve të Bashkuara, asë për Putinin e madhë, asë për Putinin e vogël. Nuk shqiproj një fjalë, por foli aty një lojë, si diktatori i Tadzhikistanit, si diktatori i Venezuelës, foli pra si soj autokratëve, i aftë të thotë çdo gjë dhe të bëjë gjithçka, vetëm për të ruajtur pushtetin e tij dhe interesat e tij mafioze. Të dashur miq, as i vend në botë nuk mund të pranoj një narkoshtet dhe kryetarin e tij Edi Rama. Në Europë, Shqipëria është i vetmi narkoshtet. Në Shqipëri, shteti ligjor është zëvendësuar me kodin e mafjes. Në Shqipëri, ndarja e pushteteve është zëvendësuar me përqendrimin e të gjitha pushteteve në një dorë. Në Shqipëri, institucionet janë kukullat e Edi Ramës. Ndaj dhe shpresa e vërtet, shpresa e fundit, janë demokratët dhe demokratët, janë opozitarët dhe opozitarët, janë opozitarët e vërtet, dhe jo opozitarët e opozitës, të cilët silen rreth godinës kryeministrisë me shpresë se Rama do u hedhë në një kockë. Dhe gjithë ditën, natën, kalojnë nga studio në studio, duke sulmuar si shpifarak opozitën. Sot është koha për mbarë shqiptarë të bashkohen. Të bashkohen të gjithë ata të cilët konsiderojnë Edi Ramën armik të vërtet të qenjes shqiptare. Njeriu që kreu genocid dhe largoj rreth 40% shqiptar në 11 vite. Njeriu që me vjedhjet e ti i zhyti shqiptar çdo vit me thellë në varfëri. Njeriu që me vjedhjet e ti i bëri shqiptarët nga qytetarët më të mirë paguar në rajon, në qytetarët me rroga më të ulta në rajon. Njeriu që dënoi
qindra mijëra të rinj të zonave rurale me mesatarën, vetëm të largohen nga shteti. Njeriu që rënoi arsimin me shpejtësi trufeshme, duke siguruar rënjen më të madhe në botë me 68 pikë, sa asnjë vend tjetër i planetit në 8 vite të nxënësve tanë matematikë. Rekordet e këqija, rekordet e zeza, janë ato që me cilat garonë sot Shqipëria paraqitet. Kurse dërdimeni, balozi i krimit, kreu i Meduzës, thur, komplotet tjera në KGB kundër Kosovës, me argatin e ti, më fali, me padronin e ti, Aleksandar Vučić. Ndaj dhe ftoj qytetarët të ngrihemi në betejë pa ndalshme, betejë pa kthim. Gjerë në krimin e qeverisë teknike, për zgjedhje të lira, është rradha jonë, është fitorja jonë, të gjithë së bashku, drejt fitores, është rradha jonë, ndryshim, dhe vetëm ndryshim, o sot o kur, fitore, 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 fitore.